dashur motra dhe vëllezër, zonja dhe zotëri, demokratë dhe demokratë, sikur sa kam thënë pak ditë më parë dhe siç e dinte secili prej jush, të dielën sytë e shqiptarëve u drejtuan nga Partia Demokratike. Ata nuk pritën gjatë dhe ju nuk munguat në përgjigjen tuaj të qartë dhe të fortë. Ju treguat me krenari që ne jemi në këmbë, që jemi të bashkuar, që jemi të fortë dhe se pikrisht kur vështirësitë duken të pakapërcyeshme, ne nuk dorëzohemi kurrë. Ndaj dua të falenderoj secilin prej jush, nga themeluesit tek antarët më të ri për ushtrimin më të bukur të demokracisë brenda partisë tonë, në një proces unik, fal të cilit edhe një herë Partia Demokratike ngrihet në lartësinë e emrit dhe historisë saj. Sepse vëllezër dhe motra, në fund kësaj gare ne nuk gëzojmë për fitoren e një kandidati apo zgjedhjen e një kryetari të ri, por gjithë bashk ne kremtojmë vlerat që na bashkojnë, vlerat mbi cilat ngrihet kjo shtëpi e madhe politike, ato të garës, të lirisë dhe të meritokracisë, që sigurisht ne duhet dhe do t'i përsosim edhe më shumë në muajt në vijim. Edhe një herë, falënderit nga zemra për kontributin tuaj të jashtëzakonshëm. Po ashtu falënderoj me mirënjohje për mbarvajtjen e këtij procesi, të gjithë komisionerët, vëzhguesit dhe numëruesit, për kushtimi juaj meriton vetëm respekt. Mirënjohja ime shkon edhe për tre kandidatët e tjerë, të cilët e bën këtë garë të vërtet sfiduese dhe dinamike. Për secilin prej tyre kam një mesazh. Ne kemi mendime të ndryshme, por parimet të njëjta. Prandaj jam i bindur se përtej diferencave nga sot, energjitë dhe përpjekjet tona do të shkojnë në drejtim të kundërshtarit të vetëm të Partisë Demokratike, kundërshtarit të vetëm të shumicës së shqiptarëve regjimit Ramadoshi. Vëllezër dhe motra, e djeshmja nuk ishte një ditë e rëndësishme vetëm për Partinë Demokratike, po për gjithë Shqipërinë. Ishte e tillë sepse nëpërmjet pjesëmarrjes në procesin një antar një votë, ju nuk ushtruat vetëm të drejtën për të zgjedhur kryetarin e ri, por përcaktuat vijimin e aksionit ton politik. Ndaj dhe vullneti që shprehet në këto ditë vështira për vendin, do të shërbejë si udhër rrëfyes në rrugtimin ton në shërbim të vendit. Sepse me këtë votë të qartë ju refuzuat të njihni masakrën zgjedhore 25 prillit. Me këtë votë të qartë ju refuzuat bashkëpunimin me regjimin Ramadoshi. Me këtë votë qartë ju vendoset se bashk, të gjithë bashk, do të luftojmë me gjithë forcën tonë për ndryshimin që u pengua padrejtisht në 25 prill. Me këtë votë qartë ju vendoset se do të luftojmë për të përmbushur atë që është qëllimi për cilin kemi lindur dhe rrojmë si parti, një Shqipëri demokratike, të zhvilluar dhe europiane. Me këtë votë ju treguat se e mbani të pacënuar brenda vetes besimin se ne mund të ndryshojmë të vend. Jo me mjetet e të keqes, as me forcën e verbër të pushtetit bërnjish me krimin dhe oligarkin, por me forcën e vlerave, me besimin e njerëzve të lirë që pa asnjë pushtet, japin gjithçka që vendi të ndryshoj për mirë. Sot jemi të gjithë të vetëdijshëm se kjo që kemi zgjedhur është rruga më e vështirë, por ne e dimë gjithashtu se kjo është rruga e drejtë. Ndaj motra dhe vlezër, demokratë dhe demokratë pamposhtur për balë padrejtësive të mëdha, unë e lexoj qartë vullnetin tuaj, e dëgjoj me vëmendje zërin tuaj, i njoh zemrat tuaja. Ndaj e di që sot, në këtë ditë të rëndësishme të historisë sonë, nuk prisni prej meje veç se t'ju konfirmoj atë për cilën erdha të kërkoj mbështetjen tuaj gjatë kësaj gare. Është koha për ne të hidhemi edhe një herë në betejë. Edhe një herë për demokracinë, edhe një herë për Shqipërinë, edhe një herë për shqiptarët deri në largimin e kësaj pakice që mban peng vullnetin e shumicës. Padyshim, ajo që na pret përpara nuk është më e lehtë se ajo që kemi lënë pas. Por unë e di që me forcën që na kanë dhënë shqiptarët me 25 prill dhe me vendosmërinë që treguat përmes votës tuaj, shpresa për demokraci dhe për ndryshim nuk do të zhduket nga ky vend. Unë e di që bashkë me shumicën e shqiptarëve, ne do të arrëzojmë të regjim. Prandaj ne do të luftojmë çdo ditë, për çdo shqiptar, kundër çdo padrejtësie, me çdo mjet, në çdo forum, brenda dhe jashtë vendit. Do marrim mbi supe çdo përgjegjësi që në kohën më të shkurtër t'i kthejmë Shqipërisë legitimitetin dhe demokracinë. Dhe bashkë, të gjithë bashkë, të sjellim një të ardhme më të mirë për familjet shqiptare dhe për Shqipërinë. Demokrate dhe demokratë,
ju falenderoj nga thellësia e zemrës për besimin tuaj. Unë e mirëpres këtë përgjegjësi dhe jam gati të luftoj me gjithë forcën time që ta kthej atë në shërbim ndaj jush dhe Shqipërisë. Zoti ju bekoft dhe Zoti e bekoft Shqipërinë.